U mbajtën sot në Lushnjë homazhet tek Muzeu Historik në nder të aktores së madhe të teatrit dhe kinematografisë shqiptare, që ishte edhe vajzë lushnjare Margarita Xhepa, e cila u nda nga jeta ditën e djeshme. Nxënësit e shkollave nderuan kujtimin e saj. Aktore e madhe dhe njeri i thjesht, është mendimi i qytetarëve lushnjar që ndjehen të keqardhur për ndarjen e saj nga jeta. Edhe pse e larguar nga qyteti për shkak të impenjimeve artistike, ajo e vizitonte Lushnjën çdo vit. Një ikonë e kinematografisë shqiptare, respekt pafund, jemi shumë të keqardhur dhe krenar për këtë ikonë të qytetit. Sot është vërtet një ditë e trisht, jo vetëm për ne lushnjarët, qytet ku Margarita Xhepa lindi, u rrit dhe filloi karrierën e saj brillante në kinematografi dhe në teatr, dhe më pas, fal talentit të saj, ajo u bë e njohur në mbar skenën kombëtare dhe ndërkombëtare, do të thosha. Me qytetin e saj të Lushnjës, ajo ishte mjaft e lidhur. E thoshte me mburrje kudo, jam vajzë lushnjare. Jo më largë se vjet, ne në kinoteatrin që mban emrin Vaçe Zela, e kemi patur prezent të madhen Margarita Xhepa dhe dëgjuam legjenda e Butrintit, kur ajo aktroi si për herë me mjaft mjeshtëri dhe bëri të gjithë sallën të drithëronte. E tillë ishte Margarita. Ajo jo vetëm e interpretonte rolin, por ajo e jetonte me shpirt. Margarita Xhepa, për mendimin tim, nuk shuhet kurrë, sepse disa njerëz vinë në këtë botë për mos ikur kurrë. E tillë ishte dhe Margarita. Ajo me rolet e saj brillante do të mbetet në çdo familje, jo vetëm lushnjare, por edhe shqiptare. Mirënjohje pafund veprës saj e paharruar qoftë për jetë. Kemi ardhur për herë të fundit zonjën e nderuar të madhen Margarita Xhepa. Njëkohësisht ne mbajmë emrin e saj, edhe do ta çojmë nderin e saj deri në fund. Si artiste e madhe e kombit e trojave mbar shqiptare. Edhe rrujmë shumë kujtime nga zonja Margarita Xhepa. Në disa takime si private dhe tek shtëpia që kemi bërë, na ka pritur me shumë përzemërsi. Është krenari për ne si shkollë, por dhe si qytetari i Selisës që unë vit bëj omazhe pranë portretit të një nga ikonave të kulturës dhe të kulturës shqiptare. Margarita Xhepa u shua në një spital privat në Tiranë, ku ishte shtruar për shkak të disa problemeve pulmonare.